Bugjeti ulët që kishte në dispozicion për vitin 2014 ka bërë që edhe këtë vit 3 muajt e fundit bashkia e fusharzit të futet në kolaps financiar. Gjatë muajve tetor, nëntor, dhjetor, punonjësit e bashkisë nuk marrin dot pagat mujore, ndërkohë që institucioni menaxhues i qytetit duket se do të ketë të pamundur të organizojë dhe festat e fund vitit. Gjenja e bashkisë fusharz në këtë situatë kolapsi po bëhet tashmë prej 2-3 vitesh, mund them. Që në gjithë fund viti ne përballemi me shumë vështirësi të mëdha financiare. Dhe nuk kemi shpresa që të marrin pagat e deturit akoma. Madje kemi edhe nënorin dhjetorin që i kemi përpara. Po ashtu i bjen se tetor nënor dhjetor ne të vazhdojmë në një situatë kolapsi. Përballë kësaj situate po afrojnë dhe festat e fund vitit që nuk janë të pakta. Kemi festat e nënorit, kemi festat e dhjetorit, për cilat bashkia fusharëse ka të pamundur që nërmari minimalisht edhe aktivitetet sa më të vogla, pasi nuk janë të parashikume për efekt financiar. Kolapsi financiar në të cilën gjendet bashkia ka bërë të pamundur dhe likuidimin e debive ndaj operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike, ndërsa kryebashkiaku Qafa i ka apeluar Ministrisë së Financave të ndryshoj kursorin e shpërndarjes së bugjetit për bashkinë e fusharzit, të cilës prej disa vitesh bugjeti vjen me miliona lek më pak se viti më parshëm.